Nuk e kanë problem këta t'ikurit për me pas debat ndër veti, sepse qëllimet i kanë njëjta. Këtë arkitektin e interierit, po po më befason që nuk është Besa Shahini këtu. Kisha dosht me nis beg prej teje me t'vet, pse këta s'dojnë me ardhë me fol për ndërtime, temën bosht në Prishtinë. Qa po ta merr menja, beg? Prej fillimit kanë këqyrë me ikë debateve, nuk e kanë problem këta t'ikurit për me pas debat ndër veti, sepse qëllimet i kanë njëjta, krejt punët i kanë paraqit sikur sipërfaqësore, mendjen e kanë pikërisht aty ku po thun ti, te PZHK-ja, që është plani zhvillimor komunal, edhe kanë bo hile edhe kur kur janë shku nëpër televizione të financuara, po nga ato grupe që i kanë të nxonën peng këta kandidat, e sidomos këtë arkitektin e interierit, edhe Uran Ismailin, këta dy janë të kapur plotësisht, po po më befason që nuk është Besa Shahini këtu. Për Hajrullah Çekun, nuk di çka me thonë, sepse ai është i përket një parki, partie të majtë, nuk, nuk dihet, do me thonë, nuk ka lidhje me këto gjona. E, koncepti i tij është krejt za drugë kooperative qështu.